Celtiku është një klub i madh dhe mund të jetë një shtysë e mirë për karrierën time. Janë këto fjalët e para të futbollistit shqiptar Amdi Salihi për austriaken Kurir, duke ndezur dritën jeshile për një transferim të mundshëm në Skoci. Intervistuar nga gazetaret austriak, 27 vjeçari është prirur i gatshëm për nisjen e tratativave, duke deklaruar se një marrëveshje e tillë do t'i bënte mirë edhe klubit aktual Rapid i Vienës, ku ai nuk po gjen më hapësira. Kaq është dashur që në ishull të shpërthejë Salihi mania. Prestigjosja Sky Sports deklaron se Salihi mirëpret mundësinë e bisedimeve për të kaluar te Celtic. Daily Mail, BBC, ESPN dhe Scottish Daily Record shkojnë më tej kur nënvizojnë se tashmë skocezët kanë vënë edhe çmimin e blerjes për Shkodranin prej 500.000 sterlinash. Shpresa e futbollit shqiptar Armando Sadiku për momentin do të qëndrojë te skuadra e Locarnos. Lajmi është bërë publik nga Ticino Online që deklaron se bomberi shqiptar ka filluar stërvitjen me skuadrën. Deri tani në adresë të klubit nuk ka mbritur oferta serioze, siç deklaroi interesimi nga Borussia Mönchengladbach, Young Boys, Grasshoppers apo klubi italiane. Ndërkohë sulmuesi që në fazën e parë ka shënuar 10 gola për Locarno është prerur i kënaqur se si po rrjedhin ngjarjet. Varese, Modena, Lecce, por për Erjon Bogdanin ka edhe skuadra të tjera në Itali që interesohen. Faqja Serie B News shkruan se Cezena i ka propozuar Veronës se kërkon mesfushorin islandez Emil Alfredson në shkëmbim të sulmuesit Erjon Bogdani. Gjithsesi kjo tratativë as nuk ka nisur sipas gazetarëve italian, duke parë se Verona nuk ka ndërmend ta largojë mesfushorin më të mirë në qarkullim në kategorinë e dytë të futbollit. Nga Brazili deklarojnë se është gjetur zvendësuesi i Lorik Canës te Lazio, ai është futbollist i Corinthians Ralf dhe ka një kosto prej 3 milionë euro. Skuadra italiane është detyruar të ndryjë në merkator për shkak se Lorik Cana u dëmtua në ndeshjen me Sienën dhe do të qëndrojë për disa muaj larg fushave të futbollit.